Mashuranca refuzon të marrë mendimin e ekspertëve ligjor amerikan për ndryshimet në kodin e procedurës penale. Në adresë të kryetarit të Komisionit të Ligjeve, Fatmir Xhafaj, ambasada amerikane ka dërguar një letër ku shprehet shqetësimin për mungesën e konsultimeve për ndryshimet në ligj që vlerësohen delikate. Për këtë fakt, demokrati Oer Birykbashi kërkoi të rreqen e nismës ligjore. Një nga elementet thelbësore aty që ngrihet nga ekspertët e ambasadës amerikane është që këto dy projekte ligje nuk janë konsultuar me ta, nuk janë konsultuar as me organet të cilët janë të përfshira drejt për drejt dhe janë të interesuara në, jo vetëm në fazën e artimit, por dhe në fazën e zbatimit, por as me ekspertët e huaj, të cilët në traditën më të mirë na kanë dhënë gjatë gjithë këtyre viteve ekspertizë dhe konsulencë të vyer, sidomos për këto ligje. Xhafaj pohoi ekzistencën e letrës nga Përfaqësia e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, por ai tha se shqyrtimi i projekt ligji do të vazhdojë. Ne kemi për detyrë që të zhvilloj procesin konformisht rregullores, që është gjë që është parashikuar tërësisht në kalendar. Si e shikoni, nesër dhe pasnesër do të jetë shqyrtimi i këtyre dy çështjeve. I javën e ardhshme do të jetë seancë dëgjimore. Dëgjimore në komision dhe natyrisht do të ftohen sipas kalendarit dhe konform rregullores edhe grupe interesi. Në fund të debateve të majtë të miratuan kalimin për shqyrtim në mbledhjen e smartës, nismën e propozuar nga qeveria Rama. Në letrën që ambasada amerikane i ka dërguar Komisionit të Ligjeve, ekspertët e huaj thonë se do të kishin preferuar që të ishin pyetur para se të bëheshin ndryshime të tilla delikate në kodin penal. Amerikanët i quajnë delikate ndryshime të tilla ligjore si nga pikpamja teknike ashtu edhe politike. Sipas tyre ndryshime duhet të bëhen me kujdesi më të madh. Centralizimi që ndodh në prokurorinë dhe gjykatën e krimeve të rënda është një hap mbrapa sipas tyre. Kjo do të rrisë mundësinë që politika ta ketë më të lehtë kontrollin për prokurorët apo gjykatësit që shqyrtojnë çështjet korruptive. Ambasada amerikane kujton gjithashtu se gjyqtarët dhe prokurorët janë trajnuar prej vitesh për trajtimin e çështjeve korruptive dhe këto ndryshime hedhin poshtë investimin e deritanishëm.